Zoti Basha, ku fokusua diskutimi me raporterët e Këshillit të Evropës? Tek zgjidhja e krizës politike, tek gatishmëria e opozitës për të dhënë kontributin e saj për një reformë të vërtet zgjedhore që do t'ia kthej sovranitetin qytetarëve, do t'ia kthej votën qytetarëve dhe do të mundsoj përmes zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, një parlament legjitim, një qeveri legjitime, sundimin e ligjit, demokracinë si kushtet për një bashkëtesë demokratike, për mirëqenie, për punësim, për ekonominë dhe punësimin që duan gjithë qytetarët dhe po kështu për hapjen e rrugës së bllokuar drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Ku mendoni se do mbahen zgjedhjet e parakoshme parlamentare, zoti Bash? Kjo nuk është një çështje mendimi apo dëshire, është një çështje vullneti të gjitha palëve. Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar kanë prezantuar një plan të qartë për 5 pikash për të përshpejtuar fazën e parë atë të reformës zgjedhore dhe pastaj duke u garantuar qytetarëve shqiptar lirinë e votës, duke u garantuar qytetarëve shqiptar të gjitha kushtet për zgjedhjet lira të ndeshme, mbajtjen sa më parë të zgjedhjeve parakoshme parlamentare. E kam thënë dhe dua ta përsërisë që në Shqipëri janë përvjuar qartësisht dy qendrime. Qendrimi një shumicë absolute, jo thjesht dhe vetëm të opozitës, por dhe të socialistëve, që kështu nuk mund vazhdohet më, që kjo situatë është e pa qëndrueshme, e pa mbajtshme, e pa durueshme, duhet një zgjidhje dhe qendrimi një pakicë absolute që nuk do ndryshim. Don ta mbajë Shqipërinë në këtë gjendje, sepse nga kjo gjendje vazhdojnë të përfitojnë përmes korrupsionit, përmes veprimtarisë kriminale, qindra milion euro, një grush njerëzish vazhdojnë të përfitojnë në kurrizë të gjithë shqiptarëve. Dështimet e një pasnjëshme të kësaj qeverie, duke përfshirë dështimin me hapjen e negociatave, i paguajnë shqiptarët. Dështimin me ekonominë e paguajnë shqiptarët. Dështimin me shëndetësinë, me arsimin, me punësimin e paguajnë shqiptarët. Prandaj është koha për të marrë vendimet e duhura për vendin, është koha për të vendosur interesin e vendit mbi interesin e forcave politike, është koha që edhe pala tjetër ta kuptoj se është në një kurs përplasje me interesin publik të shqiptarëve. Nuk mund të vazhdoj më gjatë kështu. Kur ta denoncoj, do ta keni edhe ju emrin. E rëndësishme është fokusoni sot se pse nuk zbatohet ligji, pse kajmaku i Vorës apo babani i Vaudejës mban akoma në detyrë. Këto janë pyetjet që duhet i drejtoni Edi Ramës, këto janë pyetjet që duhet i drejtoni institucioneve të kapura, të cilat zbulojnë një të vërtet thjesht që në Shqipëri nuk ka shtet ligjor, që ligji nuk është i barabartë për gjithë, që një nën nga fshatet e Tiranës merret dhe keq trajtohet sepse shet një tuf sallat apo speca apo domate në rrugët e Tiranës, që një baba burgoset për 3000 lekë të reja diskonkordancë të faturave të energjisë, ndërkohë që pushtetarët e kapur në afera korruptive apo të lidhur me krimin apo në shkelit ligjit dekriminalizimit nuk i hynë gjem në këmbë. Kjo situatë duhet marrë fund. Rivendosja e barazisë para ligjit e shtetit të drejtës, rivendosja e demokracisë janë jetike për të garantuar një jetë normale dhe shanse e mundësi për punësim dhe mirëqenie për çdo shqiptar. Zoti Basha, ju po punoni aktualisht mbi reformën zgjedhore, janë zhvilluar 12 grupeve të punës. A e shes si mundësi Partia Demokratike Opozita në tërësi që mbasi të ketë finalizuar paketën e saj për reformën zgjedhore të thërras një tryezë të gjerë, ku të ftohet edhe majorancë. Ky ka qenë një nga propozimet që ka dhënë fakt aleati juaj, zoti Fatmir Mediu, i cili thotë që pasi të jetë finalizuar produkti, ndoshta duhet të ftuar dhe majoranca dhe të diskutoni këto çështje ballë për ballë. Ne jemi të hapur për gjithë instrumentat që garantojnë rrugën përpara. Rruga që kalon përmes miratimit të reformës zgjedhore, garantimit të vullnetit politik më rëndësishme për zgjedhje të lira të ndeshme dhe zgjedhjeve të parakoshme parlamentare dhe zgjedhjeve vendore kushtetuese të mbajtura në një ditë. Ajo që ka rëndësi sot është që kemi një opozitë që përfaqëson interesin e shumicës shqiptarëve, që ka dorëzuar pushtet për të shërbyer këtij interesi publik dhe që është e gatshme, e qartë dhe e vendosur për rrugën përpara që duhet të jetë rruga e ndryshimit. Kështu nuk mund të vazhdohet më. Nga ana tjetër, kemi një qeveri dhe një kryeministër që nuk ka më asnjë ide, asnjë vullnet asnjë ofertë për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë dhe që mundohet të shkapur me thonjë pas pushtetit. Shikoni shembullin e Maqedonisë së Veriut,
shembulli përgjegjësisë politike, një vend që në fund fundit u bë viktim e problemeve që Shqipëria paraqiti në Këshillin e Europës, e megjithatë në Këshillin Evropian, e megjithatë ishte e para që ndërmori hapin normal, ju rikthye qytetarëve, i ktheu mandatin qytetarëve që të vendosin qytetarët për rrugën përpara. Ky është shembulli i një politike të përgjegjshme që vendos interesin e njerëzve mbi interesat e veta, që vendos interesin e kombit, të atdheut, të qytetarëve, të fëmijëve, të voglushëve mbi interesat personale të pushtetit. Nuk është kurrë vonë për të reflektuar. Ndaj edhe thirrja ime ndaj Partisë Socialiste është të reflektoj sa nuk është vonë, por natyrisht kjo nuk është një situatë që mund të vazhdojë pafund, ndërkohë që ne përgatisim ofertën tonë jo vetëm për reformën elektorale, po për nxjerr vendin nga kjo krizë. Jeni të sigurt që edhe durimit të njerëzve po i vjen fundi dhe as Edi Rama as kush tjetër nuk do të mendojë se mund të vazhdojë ta trajtojë Shqipërinë si çifligun e vet dhe shqiptarët si bujkrobrit e vet. Ka ardhur koha të ndërtojmë një demokraci ku çdo shqiptar të ndihet aksionar dhe pjesëtar i përfshirë dhe i përfaqësuar në këtë demokraci. Institucione që nuk i takojnë botës krimit dhe oligarkëve dhe ju shërbejnë botës krimit dhe oligarkëve, por institucione që i takojnë gjithë shqiptarëve, dhe kjo rrugë është rruga e zgjedhjeve të parakoshme, parlamentit legjitim, qeverisë që përgjigjet para këtij parlamenti dhe para qytetarëve dhe institucioneve që e zbatojnë ligjin njësoj për gjithë. Nuk ka kohë dhe sa kohë pret Partia Demokratike, zoti Basha? Se thotë nuk ka dhe shumë kohë. Dhe sa kohë pret Partia Demokratike? Nuk është çështja se sa kohë pret Partia Demokratike. Çështja është që Shqipëria ka humbur 4 herë për shkak të këtij kryeministri rrugën drejt Europës. Dera është mbyllur 4 herë dhe mbyllja për herë të 5 do të ishte fatale. Ndaj duhet të mos humbasim asnjë orë më, por të ecim në një rrugë të qartë që tashmë është shënuar edhe nga institucionet europiane, siç është Bundestagu, atë të nëntë kushteve dhe të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet kushtetuese vendore për t'i rikthyer qytetarëve institucione legjitime për t'i rikthyer Shqipërisë normalitet dhe mundësinë për çdo qytetar që të jetojë me djersën e ballit, me barazi para ligjit dhe të krijojë mirëqenie për veten e vet dhe familjen e vet. Zoti Basha, keni një koment për faktin se kryeministri nuk e ka shkarkuar zotin Kajmaku, edhe pse prokuroria faktoi inkriminimin e tij? Komenti vetëm është ai që u thash më përpara. Shteti që është ndërtuar këtu nuk është shteti shqiptarëve, është shteti e një grushti oligarkësh dhe një grushti kriminalësh, të cilët janë mbi ligjin dhe përtej ligjit. Dhe ndërkohë institucionet që duhet mbrojnë ligjin, të mbrojnë qytetarët, i godasin qytetarët e pambrojtur, i burgosin ata për hiç asgjë, i deprivojnë nga aktiviteti më jetik për bukën e gojës, ndërkohë që politikanët e lidhur me krimin, politikanët e korruptuar, banditët që pastrojnë paratë e drogës, oligarkët që vjedhin nga mëngjesi deri në darkë, atyre nuk i hyn asnjë gjem në këmbë. E gjitha kjo është rezultat i një demokracie të rënë, i një parlamenti të kapur nga vota e krimit dhe një qeverie që nuk i shërben njerëzve, nuk i shërben qytetarëve, por i shërben këtyre 10 pashallarëve. Prandaj rruga përpara është e zgjedhjeve të parakoshme që rikthejnë qytetarëve mundësinë për të zgjedhur parlamentin e tyre, që i rikthejnë qytetarëve mundësinë për të qenë ata zotër të institucioneve të vendit, për të qenë ata zotër në shtëpinë e tyre dhe mos ndihen të përjashtuar nga këto institucione, mos ndihen të përjashtuar nga vendi i tyre, mos shohin largimin si e vetmja mënyrë për të mbijetuar, sepse ky është një vend me mundësi të jashtëzakonshme. Nëse ne hedhim të hap, që jam i bindur që do ta hedhim, Shqipëria është në gjendje të prodhojë mirëqenie, punësim, shpresë, zhvillim për çdo shqiptar. Dhe unë jam i bindur që kjo rrugë është rruga e vetme dhe rruga e shpejtë e ndryshimit që po vjen. Ju faleminderit.